Unë jam kundër primareve në, në koncept. Pse? Sepse nga një anë është reziku që shtroj babarama. Kush është? Që të ngelen dhe të prodhojnë vetën figurat seksionit partis, militant. Tjetra, është a që tha shumë pak më parë, është që po i bërët hapur afare, pra për të shmangur vetën votën e militantëve, është tjetëri që jemi një vënd jo demokratik dhe të ndikon kundrështari. Atërë si bëhet me disë dyre, dyre kontradiktave, me disë tyre dy kontradiktave. Unë them që nuk mund të këtë primaret shëndetshme pa pasur parti demokratik. Sa ko ju bënë sa liberisht që e karimar parti? Orem thonë thone njëri nga shoqëria civile që është futur në parti. Më thonë një intelektual me emër që ka aderuar, ka thënë, kjo është partia ime. Unë nuk kam turp të hydhe të konkurojë brënda kësaj partia. Pra, duke mbajtur partin të mbyllur, gjithë kjo primare, jo primare, votë e lirë, votë jo e lirë, këthet në fars. Ju nuk keni arritur të binë një publikun që dyërë er tona janë të hapër. Dhe kjo është reziku më i matë.